Vili kam si ambasadori i pari i Shqipëris në Vatikan ka ndruar jet në mëngjes në moshën 90 vjeqare. Kamsi i lindur në bari të Italis ishte më origin nga Shkodra, qytetë kumbyllis sytë për ertë fundit. Ajo është shua në arsim, diplomaci, etnografi dhe bibliografi. Ajo u këthuje në Shqipëri në vitin 1923, kur u vendosë në Tiran, por pas luftës, familja ati u dëbua nga kryo qyteti, dhe u transferua në Shkodër. Në vitin 1993, kam si u emru ambasadori Shqipëris në Selin e Shejt, një detyr që e kreu dherë në vitin 1996, Shkodrës, sot i mungon fryma një intelektualit vërtet, i një diplomatit shuar, një djepi që vetëm Shkodra din të apërkund. Vili Kamzi, si, edhepse u rritë në mërgim, jetoj për Shqiprin, gjdo gjëti ishte stre për nga ku pushonin si të njashmit e ti, nga kur roke i Shqipria së ardhmes, vetëm pak muaj më parë, u festua 25 vjetori i rivendosi së mardhoneve diplomatike, midis disë dhe Vatikanit, Vili Kamsi është i pari kalorës që me përvujtërin e ti të dishme, strukturoi modelin dhe përfatsoj më mjërë kulturën dhe Shqiprin martire, ngushtimet sinqerta për familjen Kamsi, për motrën e ti, ngushtime shkodrës dhe kishës në Shqipëri, pasi humbje tila janë humbje për kombin, upresh në paqë, shpirë të jeti bukur gëzoft pa fundësin.